unë hapër kam deputetin për listë të lehtë të dhëtër Artan Gaçi, dhe gra që i e për të sotërë të qitë të përshar, ju kemi që kërishë në pjesë e shtabë. Kjo është një fushat në veçantë, që kaloi dhe një ditë votimi e mërkurshme. Gjithë procesi votimit kaloi në në mënyrën më të mirë përmushme, dhe pasë të mos pasë të mirë. Pavarësisht disa incidenteve shumë të vogla, të importuara jo nga banorët e Dibrës, gjithë banorët dhe qytetarët e Peshkopisë të Dibrës nuk kanë prej këtyre provokimeve, por treguan një qytetari dhe një përgjegjësi të jashtëzakonshme, gjë që solli zhvillimin e këtij procesi shembullor dhe të mrekullueshëm që ka ndodhur në Dibër. I bëjmë thirrje, falenderojmë në radhë të parë gjithë banorët e Peshkopisë për maturinë dhe përgjegjësinë që treguan gjatë gjithë këtij procesi zgjedhor dhe gjithë ditës së votimit, ku pavarësisht të trusnisë madhe dhe tensioneve artificiale që u tentuan të provokoheshin nga jashtë, kaluan në mënyrën më të mirë. Ne jemi shumë optimist, ne jemi shumë krenar që zhvilluam një proces jo korrekt, por nga më të mirët që janë zhvilluar ndonjëherë në Shqipëri. Presim rezultatin të bëjmë thirrje gjithë banorëve të Dibrës që me qetësi të presim rezultatin e votimit, cili është në kutitë e votimit. Ajo që ka vendosur popullin, ajo që ka është vullneti i qytetarëve se cili do të jetë ai që do të drejtojë në 4 vitet e ardhshme Bashkinë e Dibrës, është brenda kutive dhe kërkojmë një përgjegjësi maksimale nga gjithë ato që ka të administrojnë këtë proces për ta përmbyllur deri në fund procesin e numërimit bashkë me nxjerrjen e rezultatit fitues. Në fakt tensioni të palë do të shkojë edhe për të qenë në konkrete për vlerë votimi. Madje ka pasur konfrontime fizike për të pas këto më duke të ishën se bebe artificiale nuk ka asnjë njëri të kapur tentoj të bëjnë dhe vota në absolut, të tishtë jo. Gjitha ka qenë inskenimet partisës demokratike me kërë që një e për inskenimet, po të kishte pasur rast të tila e kishte policinë aty dhe nuk tenton të shkut të policinës të tregohet, po të të denancimit. Dhe kanë të rendit në të nishin që qëtumë, si shkojnë djekë, dhe si që kanë shoqëruar, shoqëruesin e ti, bashkëpunëtorët e citë në luqës, në zonë që vetëm për raje, të nosin, për edhe në mbajtje paleo, dhe kërcënim të me qëllim ndryshimin e vëmendit. Këto janë sebepe, të cilat kanë shumë keqardhje dhe nga ati, nga qytetarët e të luar dhe të luar të një nuk kanë pasur në asë një lojë zjedhe të tila probleme të importuar, dhe qytetaria me cilën ata reaguan të gjithë ditën sotme është përgjigja më e mirë që do të marrin gjithë ata që erdhën në Dibër për të kërcënuar dhe për të skenuar probleme. Në fakt, të fillë shumë për qytetarët e Dibërës që ata zgjedhin, por gjatë këtyre ditëve, javëve, ka pasur Dibër ka patur sigurisht që ka një tensioni artificial që përmërë është panë të përshëm. Ne kemi marrë pjesëve të mundi të përbazën në shtapë shumë të dimensione shumë të vogla, jo me praninë në shumë deputetëve, ishim vetëm në 2-3 ditë të fundit për të shoqëruar, për të garantuar procesin korrekt dhe për mos lënë që të provokohesh të procesi që. Nuk nga partia demokratike ka pasi prezencë të 29 deputetëve, pra për shumë se cizë grupit parlamentar, të cilët bashkë me prezencën e një numit madh ish titular të rritorët për gjithësër për folu, për korupcion, për të tarë, që nga Lazarati e Eri në Bëri, ishin prezencë në Dibër duke ofenduar gjithë demokratët liberalë për mosbesimin e rëndë që treguan ndaj këtyre, për mosbesimin e rëndë që treguan ndaj seriozitetit, përgjegjësisë dhe kapacitetit për të menaxhuar një fushatë elektorale të gjithë demokratëve të Dibrës.
nuk e di do pres me shumë durim rezultatin e kutitë të votimit, dhe jam shumë kurioz, do ta respektoj. Jo vetëm unë, po çdo do ta respektojmë të gjithë komunitetin të ta. Besoj siç kaloi ditës do